Me dokumenta koke super. Kështu, a mon edhe orë private të jogës ti? Maj edhe në grup edhe individual. Shumë mirë. E, qysh mundëm ja bo unë ti, për shembull, me majt naj orë private, naj sen? Se jo, me qef. E, a din qysh, a muj me ta dhënë në numrin tem, për shembull, ty, edhe mund është më më thirë ti, edhe më tregu ku e ki venin e sene tjera, edhe mund më taku. Okej? U bo, Qep super. Ta shkruj, që ky është numri jam. Faleminderit. Mund është më më thirë edhe më herët, nëse don mundë me pi naj çaj, naj kon, ose që po di, naj kon. Se jo. Po. Edhe po më pëlqen diqysh se koke shumë fit, a din, po menoj as si trash shumë, as si holl, si vorr, si skelet, si do. Koke taman diqysh. S'thirri mo që rreze, më falë dren. A mos ki telefon më ma bo një zile, zemra em, se po më duket operatori nuk o të bo. Ah, jo, s'ka nevoj se unë më i me thirë. Në rregull. Shihem. Faleminderit, Dren. Shihem. Ciao. Tung. Tung. Mit, mit, mit.